keni shpresë? Po padyshim që po. Tashi. Për çfarë? Se për të fituar një mandat, okay, ne po themi të cilin ndryshim se po unë besoj që tani u diskutua këtu mor fakte kryeri që Partia Socialiste do fitojë zgjedhjet. Ne nuk e dim këtë, do duhet parë. Pyetja që duhet shtrohet nuk është a është e sigurt do fitojë apo jo, çështja është pse duhet ta fitojë. Pra, pse duhet i dhënë një mandat tjetër? Kush është bilanci që Partia Socialiste ka? Edhe unë besoj që ky është diskutimi që ne duhet kemi sot në media dhe në politikë. Zotin Berisha, unë nuk e shoh si opozit. Është momentalisht është në bashkëqeverisje me zotin Klosi, kanë votuar bashkë ligjin për sistemin zgjedhor, kanë votuar bashkë amnistin penale për subjektet që i ka dënuar SPAK-u. Kështu që kjo është qeverisje me bazë të gjerë. Pra këtu opozit nuk bën më dot Berisha, se është pjesë e të njëjtit grup parlamentar. Tani ke pjesa e bilancit, unë besoj që është mirë ta bëjmë një lloj analize, sepse edhe Rama dje bëri 1 orë gjys fjalim, tentoi të bënte bilanc, 45 minuta morën me forcat e reja. Dhe praktikisht ky do të jetë diskutimi që do bëjmë sot ne këtu. Zë? Dhe unë besoj që bilanci i Partisë Socialiste është i tillë që ne nuk kemi asnjë arsye ta votojmë më. Që nga zoti Klosi dhe gjithë partinë që zoti Klosi progreson. Më kjo është mendimi yt pastaj. Ta shpjegoj edhe pse. Duhet ndarje. Ta shpjegoj edhe pse. Po më kjo është diskutim. Po, po patjetër. Zoti Klosi është nga socialistët më të vjetër. Është ndër socialistët më të ndershëm. Po, pak unë nuk e di këtë çështjen SPAK. Por nga pikpamja e bilancit politik është katastrofë. Ka qenë ministër, unë kam qenë gjimnast, ka qenë ministër rinie. Po pra, këtë bisedë kemi një 20 vjet që prap, po do të ke 20 vjet që po po po, s'kam përgjegjësi. S'kam përgjegjësi unë pra. Ta them prap. Po të ndrosh bilancin. Ta them prap me që. Jeni dakord se nuk duam të ndrosh ministrin në 2000-shin. Në drek. E di sa ka qenë mosha mesatare kur ke qenë ministër, ka qenë 27. Sot është 38. E di se sa student kemi pas ne kur erdhën në pushtet ta, kemi pas 175.000. Sot kemi 100.000. Pra, ka qenë ministër i turizmit. Ministër i turizmit dhe ka praktikisht edhe deputet i Durrësit dhe kemi bërë këtë diskutim më parë, rënëjat antike të Durrësit janë betonizuar. Ministër i turizmit dhe është betonizuar Dhërmiu. Ministër i mjedisit dhe ka votuar pro importit plerave. Pra praktikisht, po ta marrësh nga pamja e bilancit, to s'kan asnjë arsye të votohen mbrapa. Se si fitojnë dhe pse fitojnë, kjo është analist tjetër, por unë besoj ata qytetarë të Tiranës dhe të gjithë Shqipërisë, ata personale, mirë se unë sot do marr dash. Personale fare, unë thash një herë, unë kam më personalisht. Je edhe një herë si person, je nga socialisti më të vjetër, nuk ke asnjë çështje në SPAK, pra përfaqëson pjesën më të ndeshme socializme, po nga pamja e përgjegjësisë politike, bilanci është zero. Endri, se do të bësh deputet, do të bësh debati politik, dakor, debati politik me cilën pjesë personale të do humor. Tolerancën e marrësh përgjigjen asaj që the. Padyshim. Pra thash, do të bësh deputet, do të qeverisë Shqipërinë, do përpiqesh që të bësh opozitë. Po nuk e di nga këto që the se çfarë të qëndron. E para, ta fillojmë nga ajo që a jemi në bashkë me Sali Berishën në qeverisë. Duhet ta dish që në parlament ka disa ligje, Nikola ka qenë edhe para me antar i parlamentit dhe e dish më mirë se unë, që ka disa ligje të cilat janë detyrueshme të votohen së bashku, sepse janë ligje të cilat ndërtojnë shtetin. Pra dhe nuk mund të bëhet amnisti në rast se forcat politike nuk votojnë së bashku. Dhe pozit opozit, dhe ne kemi qenë opozit, kemi qenë pushtet, i votojmë së bashku. Ashtu dhe kodi elektoral, është kodi, është bërë i tillë me 84 vota, duke menduar se në Shqipëri asnjëherë majoranca nuk shkon te 84. Duke njohur sistemin dhe traditën. Është procedura. Po përmbajtje. Po pra, dhe po ju them që duhet që të votojnë së bashku. Se çfarë kodi votuat? Duhet të votojnë së bashku një kod i cili ato janë transhishme. Kjo tregon që jeni bashkë. Duke shprehur një lloj domthon kërkese për konsensus, duke qenë dhe ora 1 e drekës, se 1 drekës që na që njerëzit na dëgjojnë duke u zënë, po kjo është detyra moderatorë, s'na ka ftuar edhe pa na thënë se kush ishte. Po mirë me bilancin politik, ka debat politik. Po një temë krejt tjetër nga kjo që flasim, tani më le të flas. Prapë ju them që për sa i përket asaj që votojmë së bashku, i votojmë së bashku sepse ashtu është vetëm ajo është mënyra për të funksionuar ky shtet. Dhe shkojmë garën elektorale, padyshim me një konsensus elektoral, sepse kjo është fakte e detyra forcave politike, të gjejë një sistem i cili i pranojnë të dyja, pranojnë palët dhe shkojnë garë. Tani, a ka forca tjera që nuk i pëlqen kjo sistem? Po, padyshim ka, ju jeni një nga ata që jeni gjithmonë i pakënaqur. Por kjo nuk mjafton, nuk keni zërin tuaj, mesazhin tuaj, qoftë në rrjetet sociale, qoftë kur jeni në televizion, po duhet vini në parlament dhe të votoni. Për sa kohë që s'keni mbështetje për të marrë një mandat vetëm, atëre kjo revolta juaj le të ngelet revolte përjetshme në rrjetet sociale.
Dhe nuk kam asgjë të keq, vazhdoni punën e rregull. Për sa i përket asaj se pse Partia Socialiste fiton dhe kush është bilanci, po ja u them, ne kemi shumë herë kemi fituar në këtë vend, siç dhe kemi humbur kur njerëzit kanë gjykuar që ne nuk e meritonim të shkonim në pushtet. Vota në Shqipëri është një votë masive, e ndershme. Unë them që asnjëherë vota nuk është që nuk shkon me logjikën ose me gjën se si duhet ishte, dhe kështu ka ndodhur të paktën në këto 32 vite, që qytetarët kanë votuar në bazë bilanceve, dhe ato bilance njerëzit e vlerësojnë. Nëse më kanë vlerësuar mua disa herë për të qenë pjesë e kabinetit qeveritar, atëherë kjo është një nder jashtëzakonisht i madh për mua, jam përpjekur të bëj më të mirë. Ato që thatë ju nuk qëndrojnë, po nuk mu kam ndërmend të hyj tani në debatet. Se në fakt nuk më personalisht po them se po do të merrem me ndarjen e tij. Jo, nuk ka rëndësi, jo më shkasi gjë. Po ja them, dhe ju keni 20 ca vjet që më thoni po këtë fjalë, ma keni thënë para 25 vjet. Po mi më dakord, mosha nuk është nuk është mendim për ty klasë. Po mosha nuk është një aftësi e veçantë e njeriu, është një gjë rastore, na kanë lënë për këto tryeza të bashkë. Dhe shumë mirë që e bëni shpesh këtë fjalë. Po dhe ju keni 30 vjet që duhet ta gjeni rrugën për të pasur sukses. Ungesa suksesit tuaj nuk është problem për mazhërancën, qoftë për opozitën. Më ndihmon pak rëndësia me tabelën edhe të çfarë që ka ndarë Edi Rama edhe Berisha, që bën pak krasim. Nikola, unë do të mendoja që ju që të fitosh në politik duhet të kesh aleanca. Tani individualisht nuk bëhet politika dhe duke mund bësh kritikën padyshim, ke të gjithë të drejtën bësh kritikën, po nuk ke asnjë drejtë që të mendosh që nuk fiton se nuk nga kritika. Jo, nuk fiton se njerëzit nuk votojnë. Cilët janë? Përgjigjen do unë këtë. Vetëm një moment, po shkurtë, se dua të kaloj tek krahasimi i çaj. Po dakor. Po mos më thuaj personale me Klosin se s'është fare tema. Po fal, cilën pjesë u mora unë me personalitetin e Klosit? Jo ministri, nije jo. Po është funksion publik zonë. Po dakor, dakor. Shumë më po, ato janë gabime që janë analiza politike. Tani nuk është bëron